kushtimisht të ndryshe me këto video, dhe pastaj në një moment caktum kërkon ndihmën e tyre. Unë e pasi një shkëndit vogël të një koalicioni VAK, vetëvendosje AK, besoj se... VAK. Akronim interesant. Kësaj, do më thonë, në kësaj qeveri e këti kryeministri duhen pak muskujt e AK-s Ramush Haradinajt për një marveshje përfundimtare, ndoshta dhe me kompromiset mundshme, në anën tjetër, Zotit Haradinaj me gjas ju kanë lodhë me ashkujt edhe po ka dëshirë mu bo pjesë e kësaj qeverie. Opozita i ka thonë nëse i realizojnë gjitha të premtime, marveshjen me njohjen qender nga Serbia, asociacionin bas vendimit kushtetutës, në regulli e mena. Sko pëngjesa. Do më thonë, është, ati që është problemi? Problemi ose në prak kësaj marveshjet mdhaja, partia e kryeministit Kurti, vazhdon mi sulmu këta lider të opozitës, gjithë shka ka ndodhë këtë vend. Nuk ka asgjë të keqe, sikur që atyre videove, që aqetë edhe një fakt, se pjesë e këti regjimit, vjetër që kanë bërë domen këtë vend, si në sektorin e energjisë, si në gjitha sektorit, është edhe shefja grupit parlamentar, Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, atër do tjetë gjithë shka në regullë. Po vetë amnistimi soj dhe goditja këtyre liderve, për thot ju jenit këqi, me juve zbon kurgjoja, kini prish këtë vend, pse më taku e para punës? Okej, arrije marveshën të përkroj. Në anën tjetër, jam po me këto parti, po me PDK-n, po me LDK-n, që ka koalicione ndryshme në nivel lokal, me PDK-n, cilën e quan kriminale, bashkëqeverisë në Gjilan, bashkëqeverisë në Podujev, do me thonë, edhe me LDK-n ka koalicione, tash, ose janë të mirë, ose janë të këqi, nëse janë atës këqi, pse po bashkëqeverisë me DAP, pse pëndonë për shtetin, nivel lokal me këto subjekte politike. Po, me gjitha këto subjekte. Po, Zhari? Unë e kom një perceptim ndryshe në politikë bërë, e kështu në përgjësi, s'duhet këtë asnjëherë kështu ti e këtë që në jemi mirë. Është politikë, duhet shihën se cilat janë interesat pro Kosovës, veçanërisht kur bëhet fjalë për dialogun, e pas për tema tjera, unë zbesoj se cilat e parti e ka për interes me mbrojtë cilin do eksponent që ka një të kaluar kriminale, mjafton këtë thonë gjykatat dhe ai edhe me liqët mësë mund të inkuadrohet në politikë, po për të mësu hapur shumë të kjo tem, ato video të bënë shumë diskutushme, mirë po zbënë diskutushme se gjdo ditë ne kemi nga 700 dojme kundër Zotit Kurti, dhe që ofendojnë ato, dhe në momentin kur në moment saktun, partia vetëvendosje ka zgjedhur qëllajat kundër përgjigjet që mund duket prap në kuadrët në rafshën e lojës politike që zhvillohet në subjekte politike. Amnistimi Mimozës, Gjevdat? Amnistimi Mimozës, e kia të një deputetit cili po del kundër që në që se duhet mi referu dhe kja rinjëve dhe... Nëse kjo privatizimi distribucionit e kam bo këta njerës, është ta Mimoza Kusari Lila që ka marrë pjesë, ka faza dhe proces gjithësor. Aty ka mos pajtim edhe për brenda grupit që po e shohë prapë si një zhvillim demokratik, sepse shprej njerëzit kundështime për temat saktume, për temat që...